Kudo ku shkoj, me këdo që flas, njerëzit kërkojnë të njëjtat gjëra. Mundësi, punësim, shëndetësi dhe arsim të denjë, zbatim të ligjit. Një qeveri që kujdeset për ta. Një qeveri që i dëgjon. Si çdo kush, edhe unë kam të metat e mia dhe e di shumë mirë se kam bërë edhe gabime në të kaluarën. Por një gjë ju apërptoj të gjithë shqiptarëve, se gjithmonë do ju dëgjoj, gjithmonë do t'ju shërbej, dhe se gjithmonë do t'ju vëj ju të parët.